se do duhet të vepronin krerët institucional karshi këti presioni për heqin e taksës? Është interesant se procesi për vendosjen dhe tashmë për heqin ose insistimi për heqin e taksës në vete para qëtë esencën e krejt problemit të Kosovës me raportet politike të koalicionit qeverisës, me mungesën e përgjegjësisë shtetërore, me mos ose mungesën e ndjeshmërisë për një them mbajtje të raportit të mirëfillt me aleatin kryesor të Kosovës, dhe kjo është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por me krimin e një dëmi shumë të madh në gjitha raportet e Kosovës dhe mungesën e përfitimit të çfarëdo them avantazhi politik ose edhe ekonomik të Kosovës në këtë rast. Kriza krejt e fundit e ka shpërfaqë edhe njëherë që ky koalicion qeverisës në, do të thënë, si fundament të negocimit nuk e kanë mirë kuptimin, as qëllimin e mirë për vendin, por e kanë ndarjen e pushtetit si një pre e cila zihet dhe hajde tash kush i pari edhe ma shumë mundet tash frytëzoj pushtetin. E pam se prej një unitetit të prezentuar të pak të mdullem në një rafshtë prezentimit ideve të ndryshme, diametralisht, dhe diri të rezikimi prishjes e koalicionit me gjithmonë me aludimin se njëra anë, këtë rast Partia Demokratike, do në të ruaj partneritetin me Shëbëat, ndërsa dy partnerët tjerë, në këtë rast AK dhe Nisma, i qëndrojnë besnik vendimit për taksën. Qka unë mendoj, se do duhet të ndodhte, do duhet të prezentohej prap është bëgabim, do më thënë ajo letër e prezentuar e kryeministit Haradinaj me shumë pika, gati se buqet dëshira është përfshi dhe liberalizimin e vizave në të edhe konferencen, e cila ishte tërsisht e gabuar, po, do duhet të ishte një format tjetër, do duhet prezentohet të një afat shkur të kohor në fillimin e zbatimit marveshjeve, naturisht edhe në pastaj në mundësin e rikëthimit të taksis në rrasë ato marveshje nuk zbatohen.